është tjetër mos vësh dorën zjarr dhe tjetër të akuzosh tjetrin siç bëri Edi Rama dhe ju që ti ke biles ju do ngrini dhe komision. E kanë ngritur. Çka ka bërë ai komisioni? Jo, ta themun, do komisioni kemi marrë auditët. Auditët kanë bërë auditimin. E të gjitha dhe ju doli në para ruse? Jo, zero. Doli, me që se po ja u them këtu, përveç 25.000 dolarve që kanë shkuë nga bankat e Shqipërisë tek Nik Muzin, asnjë qindark tjetër nuk ka hyrë dhe nuk ka dalë në arkën e Partisë Demokratike. Qëllimi kësaj ishte, se nuk mund të akuzohet Partia Demokratike për para ruse. E bët ju? Urdo? Ju e rimorët tezën e Edi Ramës dhe i latë një njëllë Partisë Demokratike. Unë e thashë që nuk ka lidhje me Partinë Demokratike, ka lidhje me Lulzim Bashër. E di kush është shqetësimi im, Zoti Berisha, se shpesh to 30 vite është bërë metodë. Kap edhe një të vërtet, të pavërtet, po të desh për të luftuar për momentin rivalin, kundërshtarin, armikun tënd politik, hidhen treg se punë madhe.